Qeveria shqiptare dorëzon zyrtarisht aplikimin për të fituar statusin e vendit kandidat në Bashkimin Europian. Në një ceremoni të posaçme në kryeqytetin çek Prag, vendin që mban presidencën e radhës së Unionit, kryetari i qeverisë shqiptare Sali Berisha lexoi e më pas i dorëzoi homologut të tij Mirek Topolanek kërkesën për aplikim. On behalf of the Republic of Albania. Në emër të Republikës së Shqipërisë, në vijim të rezolutës së Kuvendit të Shqipërisë për integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Europian, të datës 29 janar 2009, mbështetur në aspiratën dhe vullnetin mbizotrues të popullit shqiptar për të bërë pjesë e Bashkimit Europian, kemi nderin që në përputhje me nenin 49 të Traktatit të Bashkimit Europian, paraqesim aplikimin e Republikës së Shqipërisë për antarësim në Bashkimin Europian. Përfitojmë nga rasti për të ripërsëritur shkëlqësisë suaj sigurimet e konsideratës sonë më të lartë. Për Kryeministrin çek, njëkohësisht presidenti i Këshillit të Evropës, ky moment vjen mbi të gjitha për shkak të reformave të qeverisë, që Topolanek i cilësoi të jashtëzakonshme. Já jsem velmi rád, že právě dnes a právě v Praze Albánie předá oficiálně svým premiérem do rukou předsedy Evropské rady přihlášku ke vstupu do Evropské unie. A to nejenom proto, že české předsednictví mělo speciálně proces na západním Balkáně jako jednu ze svou priorit. Celý proces rozšiřování je dán jasnými kritérii, jasnými podmínkami a každá země, která je splní, má mít právo účastnit se tohoto projektu. Albánie prošla obrovskými pozitivními změnami. Já jsem velmi rád, že to bylo především pod vedení Sali Beriši, premiéra Albánie. My předáme přihlášku do rukou Javiera Solany a bude probíhat proces fakticky schválení nebo zahájení procesu AVI, to znamená, který bude zřejmě, a to já teď nechci slibovat, schválen během švédského předsednictví. Česká republika bude nepochybně po celou dobu tohoto procesu, a to i po ukončení českého předsednictví, stát Albánii bok po bok. Kryeministri Berisha e cilësoi momentin historik për mbushës së aspiratës për integrim të vendit. Për kryetarin e qeverisë shqiptare, ky është pikërisht momenti i rikthimit të Shqipërisë në familjen europiane. This act marks in its historical significance the return of my nation to the family of European nations. Distinguished European statesmen declared not long ago that we have to teach Europeans to love Europe. But I have the pleasure to affirm to you today, Mr. Prime Minister and Mr. Lee, that 96% of Albanians want the full integration. Their syndrome is a passionate love for Europe. Albania has proven today that it's a functioning democracy. The Copenhagen criteria are relentlessly consolidated. Albania has a consolidated market economy that enjoys macroeconomic stability and which continued to grow last year at an annual rate of 8%. Finally, I'd like to assure you, Mr. Prime Minister, to assure Mr. Michael Lee and all member states that Albania take this moment as a great obligation, a great motivation for my government, for my nation to work in this historic project. Michael Lee, drejtor për zgjerimin në Komisionin Europian, i pranishëm në ceremoninë zyrtare që shënon aplikimin e Shqipërisë për statusin e vendit kandidat, tha gjithashtu se reformat bën të mundur hedhjen e këtij hapi. Për Lee, prova e parë për Shqipërinë pas këtij momenti janë zgjedhjet parlamentare. Kjo si garanci për statusin. The Commission welcomes the application for EU membership presented by the Prime Minister of Albania today to the President of the European Council, Prime Minister Topolanek. Today, Albania has reached a historical milestone, marking the country's important commitment to European values. It is for the Council to decide on the way ahead. The Commission stands ready to prepare an opinion about Albania's application, should the Council invite us to do so. Albania has continued to make progress on key political reforms. It is now up to Albania to demonstrate its capacity to move to the next stage of European integration. This means strengthening the rule of law, the holding of the parliamentary elections in June in a free and fair manner remains a key condition. Kryetari i qeverisë shqiptare në përgjigje të interesit të gazetarëve
Tha se qeveria do të përmbush të gjitha detyrimet e Bashkimit Europian. Liberalizimi i vizave është projekti më i shpejt për të përmbushur nga qeveria Berisha. Dorëzimi i kërkesës së qeverisë shqiptare për të aplikuar për statusin e vendit kandidat pason ratifikimin nga të gjitha vendet e Unionit të marrëveshjes së stabilizim asociimit, një proces që qeveria shqiptare ka konsideruar në sinkron të plot me vendet anëtare dhe fal ftesës së mbritur nga Republika Çeke, vendi presidencës së radhës së Unionit. Kronika që sapo ndoqet është kronika e paradites sotme kur Kryeministri i Shqipërisë Sali Berisha prezantoi ose paraqiti në Prag aplikimin e Shqipërisë për statusin e vendit kandidat për Bashkimin Europian. Padyshim që në rrugën e integruese të Shqipërisë është hedhur një hap më tej Shqipëria që sot po kërkon zyrtarisht nga Bashkimi Europian që të vlerësohet për të marrë statusin e vendit kandidat, që do të thotë hyrje në paradhomën e Bashkimit Europian ose hyrja në paradhomën që do ta çonte më pas drejt antarësimit të plot në Bashkimin Europian. Po si kanë qenë raportet e Shqipërisë me Bashkimin Europian? Si ka ardhur dëshira e vendit, ish vendit komunist, ish vendit Europës lindore komuniste drejt Bashkimit Europian ose Europës Bashkuar që prej vitit 1992 e deri tani. Kronika që sapo ndoqet për që i takon dhe mëngjesit sotëm dhe aplikimit zyrtar të Shqipërisë për statusin e Bashkimit për statusin e vendit kandidat në Bashkimin Europian është vetëm njëra nga etapat e një rruge, pra etapa më e fundit e një rruge që do të vijojë, por që ka nisur shumë më herët. Ka nisur në vitin 1992, në maj të vitit 1992, kur presidenti e asaj kohe Sali Berisha i paraqiti kryetarit komisionit parlamentit të jashtëm, kryetarit komisionit Bashkimit Europian në atë kohë Jacques Delors, francezit Jacques Delors, kërkesën e Shqipërisë për të filluar rrugën negociuese drejt Bashkimit Europian. Një rrugë e vështirë, cila ka pasur shumë ulje ngritje, sidomos ato të viteve 96-97, por që ka marrë një lloj drejtimi, drejtim pothuajse të pakthyeshëm aktualisht sot paradite. Po cila ka qenë rruga e raporteve BE Shqipëri që prej majit vitit 1992, kur sikur se thash, presidenti Berisha dhe kryetari Komisionit Europian Jacques Delors kanë biseduar për integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Europian e deri më sot. Le të ndjekim material shkurtër filmik që bën fjalë për këtë temë. Shqipëria ka aplikuar sot në Prag, vendi që mban kryesinë e Bashkimit Europian për statusin e vendit kandidat në BE. Kryeministri Berisha ka paraqitur kërkesën e Shqipërisë, siç është premtuar, vetëm 27 ditë pas hyrjes në fuqi të MSA dhe ratifikimit të saj nga 27 vende anëtare të BE-s. Shqipëria do të pres tashmë vendimin e Komisionit Europian për aplikimin, por ajo ka nisur njëkohësisht një proces intensiv dhe me një finale të afërt për liberalizimin e vizave. Në fakt, marrëdhëniet mes Shqipërisë dhe BE-s e kanë zanafillën në vitin 1991, me njëherë pas rënies së diktaturës komuniste. Marrëveshja e parë me Unionin ishte ajo e tregtisë së lirë dhe më pas u vijua me marrëveshjen politike në vitin 1992. Në vitin 1996, Shqipëria ishte shumë pranë në shkrimit të marrëveshjes së atëhershme të stabilizimit, por ajo u penguar nga ngjarjet e vitit 1996-1997. Ngjarjet e vitit 97 rishikuan një tjetër histori mes BE-s dhe Shqipërisë. Miratimi nga ana e Unionit të iniciativës për përfshirjen e vendeve të Europës juglindore, deri që edhe Shqipëria të bëjë pjesë e zbatimit të marrëveshjes së stabilizim asociimit, marrëveshje e vlefshme vetëm për rajonin tonë. Në nëntor të vitit 1999, u prezantua raporti i zbatueshmërisë, fizibilitetit, mbi hapjen e negociatave mes Shqipërisë për nënshkrimin e një marrëveshje stabilizim dhe asociimi. E ndërsa në vitin 2000 u prezantua edhe programi i asistencës komunitare për rindërtim, zhvillim dhe stabilizim. Më 21 tetor 2002, Këshilli i Çështjeve të Përgjithshme autorizoi Komisionin Europian për fillimin e negociatave me vendin tonë për nënshkrimin e MSA-s. Hapja zyrtare e këtyre bisedimeve solli në Tiranë presidentin e atëhershëm të komisionit, Romano Prodi. Në janar 2004, Shqipëria u ftua të bashkohet me qëndrimet e BE-s në kuadër të politikës së jashtme dhe të sigurisë, ndërsa qershori vitit 2006 të çononte kulmin më të lartë të marrëdhënieve mes vendit tonë dhe Unionit. Në Luksemburg, Kryeministri Berisha do të nënshkruante MSA dhe marrëveshjen e interim. Më 1 mars 2009, të gjithë parlamentet e BE kishin votuar MSA-n dhe në 1 prill kjo hyri në fuqi. Lëvizja e lirë e shtetasve shqiptar drejt vendeve të Unionit ka qenë dhe vazhdon të jetë një nga pikat kryesore dhe më të ndjeshme të marrëdhënies së shtetit shqiptar me BE. Kështu, në vijim të këtij procesi në janar 2007, u zhvilluan në Bruksel negociatat teknike për draft marrëveshjen e lehtësimit të vizave mes vendit tonë dhe Bashkimit Europian dhe u miratuan pothuajse të gjithë propozimet e palëson për tekstin e marrëveshjes në lidhje me kategoritë për të lehtësuar.
ndërsa marsi 2008 do të shënonte hapjen e negociatave të Komisionit të BE-s dhe Shqipërisë për liberalizimin e plotë të vizave, proces i cili duket të jetë në fazën finale të tij. Një konfirmim të tillë e bëri dhe ministri i jashtëm italian, Frattini, në një intervistë për Opinion. Po si ka lindur Bashkimi Europian, si u krijua, cila ishte nevoja pra që solli në krijimin e kësaj, po konsideroj strukture europiane të jetë fuqishme. Europa e dal nga lufta e dytë botërore, Europa e shkatruar, Europa që kishte në thelb armiqsinë ose konfliktin midis Gjermanisë dhe Francës, e ktheu pikërisht të konflikt në bashkëpunim të saj. Po cila ka qenë rruga e Bashkimit Europian, si lindi kjo ide, ku materializua fillimisht, ku nënshtrua traktati i parë dhe cila është historia e Bashkimit Europian në vite. Le të ne kemi material filmik përgatitur nga Komisioni Europian pikërisht për treguar rrugën që ai ka ndjekur në vite. Më 1 shtator 1939 Gjermania naziste pushtoi Poloninë. 2 ditë më pas Britania dhe Franca i deklaruan luftë Gjermanisë. Kështu nisi zyrtarisht lufta e dytë botërore në Europë. Më 7 dhjetor 1941, Japonia sulmoi marinën amerikane në Pearl Harbor dhe konflikti u kthye në një luftë botërore. Në përfundim të luftës së dytë botërore, Europa përballej me shkatrimin. Shumë qytete të saj ishin rrëzuar nga bombardimet. Në 6 qershor 1944, trupat aleate zbarkojnë në Normandi. Nis kështu çlirimi i Europës perëndimore. Më 7 maj 1945 Gjermania firmos aktin e dorëzimit, ndërsa Japonia kapitullon më 2 shtator të po atij viti. Këtu përfundon edhe konflikti botëror. Europa nis të përballet me rrjedhojet e kësaj lufte. Numërohen 50 milion të vdekur. Qyteti britanik Konventri, qyteti gjerman i Dresdenit apo Varshava, kryeqyteti Polonisë, janë shkatruar nga bombardimet. Shkatrimi i impianteve industriale dhe mungesa e lëndës së parë paralizuan pothuajse tërësisht ekonominë europiane. Por kontinenti europian nis rindërtimin. Më 1948 administrata amerikane ofron asistencën ekonomike dhe financiare për të gjithë qytetet europian, përmes planit për ngritjen e Europës, apo ai që quhet Plani Marshall. Në qytetet e Europës perëndimore bashkë me lëvizjet pacifiste, një dëshirë kjo që ndaj nga njerëzit në mbar botën, nis të bëhet popullore edhe ideja e një federate europiane. Më 1946 themelohet Bashkimi Federal Evropiano Perëndimor. Shumë projekte marrin rrugë. Federalistët po imagjinonin një Europë ku shtetet anëtare do të përfaqësoheshin nga një senat dhe nga një asamble europiane zgjedhur nga një votim universal që mban pushtetin legjislativ. Më 1947 nisin manifestimet e para në favor të Federatës Europiane nga të rinjt europian, të cilët i kishin të freskëta shenjat e tmerreve të luftës. Në maj të 1948-s, Komiteti Ndërkombëtar për Lëvizjen e Krijimit të Shteteve të Bashkuara të Europës organizon Kongresin Ndërkombëtar Europian në presidencën e Churchillit. Në kongres përfaqësohen 17 shtete, nga një numër prej 800 delegatësh. It is not a movement of parties, but a movement of people. We cannot aim at anything less than the union of Europe as a whole, and we look forward with confidence to the day when that union will be achieved. Një asamble europiane në të cilën ulen delegat parlamenteve kombëtar, thirret për të përcaktuar masat konkrete të një bashkimi ekonomik dhe politik në Europë. Kështu lind projekti për një kartë të drejtave të njerëzit bashkë me krijimin e një gjykate, e cila ngarkohet të respektojë këto drejta. La France a toujours eu pour objet essentiel de servir la paix. L'Europe n'a pas été faite, nous avons eu la guerre. Vitet 1950 erdhën me një dëshirë për një fillim të ri. Robert Schuman, ministri francez i punëve të jashtme, në një fjalim paraqiti vizionin e ri të Francës, Italisë,
nga një Europë më e madhe dhe për të mbështetur reformat në këto vende. Sot Bashkimi Europian është donatori më i madh botëror i asistencave të zhvillimit, duke përfshirë më shumë se gjysmën e shteteve të botës ku ka programe të ndihmës. Shërbimi i jashtëm përbëhet nga më shumë se 120 delegacione, me një staf prej 5.000 antarësh, të cilët përfaqësojnë, shpjegojnë dhe implementojnë politikat e jashtme europiane. Ne duhet punojmë në bashkëpunim me të gjithë partnerët tanë në mënyrë që çështja apo probleme të ndryshme të zgjidhen duke sjellë kështu komunitetin ndërkombëtar të bashkuar. Dhe sa më shumë të veprojmë së bashku, aq më shumë efektiv do të jemi. Kjo është ajo që ne quajmë militarizëm efektiv. Për 50 vjet ëndra europiane ka sjellë dhe mbështetur sigurinë dhe paqen në kontinent, në një botë të rreziqeve dhe sfidave globale. Europa e shekullit të 21 do të vazhdojë të ndjekë dhe të shërbejë kërkesave e nevojave të qytetarëve të saj. Ajo gjithashtu do të bëhet një lojtar global dhe i fuqishëm duke përdorur mjetet e politikës së saj të jashtme, të asistencës, tregtisë dhe marrëveshjeve ekonomike. Dhe e gjitha kjo për të promovuar të drejtat e njerëzit, demokracitë, lirinë dhe drejtësinë në të gjithë botën. Po cilat janë institucionet kryesore të Bashkimit Europian ose si funksionojnë disa prej tyre? Ne kemi zgjedhur një material po nga ato të përgatitur nga Bashkimi Europian që flasin për mënyrën se si funksionon Parlamenti Europian, shpjeguar nga një prej gazetarëve më të famshëm dhe specialistëve më të mirë të bashkimit pra të strukturave europiane. Le ta ndjekim dhe këtë material dhe rikthehemi sërish. On était dans la démocratie, mais on laissait Krijimi i Bashkimit Ekonomik Europian solli krijimin e tregut të përbashkët dhe traktati i atomit mbi energjinë atomike u bë realitet. Traktati i Romës u nënshkrua nga 6 antarë në 25 mars të 1957-s. L'imprimerie nationale à Paris. Zyra në Paris që ishte përgjegjëse për printimin e traktatit të Romës nuk mundi të realizonte shpërndarjen e traktatit, sepse negocimet vazhduan deri në minutën e fundit. Në Rom, u nënshkruan traktatet, por në fakt ministrat nënshkruan vetëm faqen e parë dhe të fundit të traktatit. Pasi pjesa tjetër, ajo voluminoze, ishin faqe të bardha. On l'a signé, mais en dessous il y avait que du papier blanc. Projekti i Europës ndjek rrugën e tij. Në 1962 lindi Asambleja e cila me 142 deputet që ka dy fishin e një mandati u quajt zyrtarisht Parlamenti Europian. Zgjedhjet e para për Parlamentin Europian do të mbahen në 1969, ku 181 milion qytetar europian të 9 vendeve anëtare tashmë u thirrën të votonin për përfaqësuesit e tyre në Parlamentin e Strasburgut. Më 10 qershor, për herë të parë në histori, 181 milion europian zgjodhën parlamentin e tyre të parë europian. I jep votën për Europën tënde. Kur erdha këtu për herë të parë më 1979 nuk bëhej fjalë për një parlament të vërtet në kuptimin e vërtet ligjor të tij, por me një planet tjetër, pa asnjë kontakt me botën jashtë, pa asnjë influencë, pa të drejtën për të dhënë opinione përveç faktit që deputetët paguheshin. Parlamenti mund të miratonte rezoluta, por nuk kishte të drejtën për të dhënë opinione. Për fat, në fund të muajit mbërrinte dhe rroga. Gjatë zgjedhjeve u bën disa hapa përpara, por me kalimin e viteve u reflektua mungesa e kompetencave të Parlamentit Europian. Më 17 korrik 1979, tashmë 400 deputet të Parlamentit Europian, emërojnë presidente një grua, Simone Veil. Ajo së bashku me parlamentarët e tjerë ishin të vendosur të bënin betejë për të fituar disa kompetenca. Në vitin 87 u miratua akti unik europian i cili dha të drejtën parlamentit të bënte ndryshime. Me kalimin e viteve u zgjeruan fushat ku parlamenti mund të bënte ndryshime. Gjatë kësaj kohe parlamenti ka ndikuar ndjeshëm në jetën e përditshme të qytetarëve. Është koha e të ashtu quajturave ligjet europiane dhe parlamenti europian fitoi të drejtën dhe pushtetin për të bërë amendime. Euroskeptikët janë reflektimi i një sjellje që përfshin jo vetëm shtetet, por edhe shpirtin e votuesve. Ata janë të mendimit se kontrolli demokratik ka lëvizur nga shtetet anëtare dhe votuesit e tyre drejt nënpunësve civil në Bruksel. Të tjerë si lideri i të majtës Francis Wurz, që ndodhet në Strasburg nga viti 1979, tregon dhe rastet e mungesës së besimit të njerëzve në raport me bashkimin.
Në fillim, ndërtimi europian ishte mbi të gjitha një projekt paqeje, një projekt i pajtimit të popujve e një tendencë kjo që ndryshoi me vendosjen e tregut përbashkët. Kjo e transformoi Europën në një biznes. Bëhet fjalë për një evolucion që duhet të ndryshojë. Objektivi është që europianët të gjejnë besimin tek Europa. Akti unik europian i dha më shumë të drejta Parlamentit Europian. Por ndërkohë, bazat e parlamentit kishin ndryshuar. Otto i Habsburgëve, një zotëri i vjetër 95 vjeçar, djali i perandorit të fundit të perandorisë austro-hungareze, është një europian i bindur në nevojën e unifikimit që nga zgjedhja e parë në parlament. Noch im ersten Parlament, da haben wir Leute aus den Berufen gehabt. Da haben wir Sachverständige gehabt. Në parlamentin e parë kishte profesionistë të politikës. Sot ku janë ekspertët? Duhet të bëjmë gjithçka që të kthehen për të punuar për ne. Nëse nuk të bëhen duart pis, nuk arrin shumë. E rëndësishme është që të gjenden në rrënjët për të bërë që pema të rimarrë jetë. Dass diese Wurzeln wieder, die Verbindung zwischen Wurzeln und dem Baum wiederhergestellt werden. Problemi më i madh i Maastrichtit ka të bëjë me parimin e subsidiaritetit, me thelbin e tij dhe ky është edhe problemi i kushtetutës. Dekani i parlamentit po përgatit një libër mbi unifikimin e Europës. Traktatet e mëdha për ne janë ai i Romës dhe ai i Maastrichtit. Was das bedeutet, die Subsidiarität. Denn das ist eigentlich fast, könnte ich sagen, Kjo do të thotë që pushteti nuk është i përqendruar në pak duar, por që ndërtimi i shtëpisë europiane duhet fillojë nga themelet dhe jo nga çatia. Es muss von unten alles hinaufgebaut werden. Man kann nicht ein Haus mit dem Dach anfangen. Me firmosin e traktatit të Maastrichtit në 7 shkurt 1992, integrimi europian bën një hap të rëndësishëm përpara. Parlamenti Europian është në një nivel me Këshillin e Ministrave. Nga ky moment, Këshilli i Ministrave Europian nuk do të mund të adaptojë asnjë vendim nëse nuk i jepet okay nga Parlamenti. Nëse nuk ka marrëveshje, projekti legjislativ prishet. Traktati i Amsterdamit synonte të fuqizonte rolin e Parlamentit Europian. Në janar të vitit të shkuar, ish presidentët e Parlamentit u mblodhën në një ceremoni për zgjedhjen e presidentit të ri. Ja mendimi i Simone Veil mbi rolin e Parlamentit. Do të thoja që tashmë ka më shumë përgjegjësi. Deputetët e zgjedhur janë të bindur që ekzistenca e parlamentit ka të bëjë me objektivin për të pasur rol në Europë, një rol që varet nga vendimet. Sot, Parlamenti Europian është i përbërë nga 785 antarë të zgjedhur nga rreth 500 milion njerëz. Në të vërtetë, Shqipëria duhet ishte më përpara sa vendet e tjera në rrugën, vendet e tjera me të cilat ndodhet njëkohësisht në rrugën e saj të integrimit europian, për arsye se Shqipëria ishte një vend komunist ishlindor, vendet e tjera janë antarësuar të gjitha. Bullgaria dhe Rumania ishin dy të fundit, cilat hynë Bashkimin Europian në 1 janar të vitit 2007. Në të vërtetë, Bashkimi Europian, pra në vitin 2007, Bashkimi Europian duhet ta kishte përfshirë Shqipërinë të paktën në këtë vit që jemi, por për shumë arsye që lidheshin me zhvillimet e brendshme shqiptare, si dhe me luftën në ish Jugosllavi, Shqipëria mbeti në grupin e vendeve të ish Jugosllavisë. Pra aktualisht është në një radhë me Maqedoninë, me Malin e Zi, pak më përpara është Kroacia, por njëkohësisht edhe Serbia ka filluar të integrohet në këto struktura së bashku me Bosnjë Hercegovinën. Në të vërtetë, Shqipëria e paraqiti kërkesën e saj për hapjen e negociatave dhe për studimin e vizibilitetit në vitin 2001, pra në pranverën e vitit 2001, dhe me 31 janar të vitit 2002, në atë kohë kryetari i Komisionit Europian Romano Prodi mbërritin në Shqipëri për të hapur negociatat për marrëveshjen e stabilizim asociimit me Shqipërinë. Hapje negociatat cila unë nënshkrua në 31 janar të vitit 2002 midis Kryeministrit asaj kohe Fatos Nano dhe kryetarit Komisionit Europian Romano Prodi në Tiranë. Le ndjekim një kronik që tregon atmosferën e kësaj dite, pra 31 janarit të vitit 2002 në Tiranë. Presidenti i Komisionit Europian Romano Prodi ka preferuar të nënshkruaj personalisht në Tiranë hapjen zyrtare të negociatave me qeverinë shqiptare për marrëveshjen e stabilizim asociimit.
Në aeroportin e Rinasit Prodit ju rezervua një pritje niveli të lartë, ku në krye të palës shqiptare ishte vetë zoti Nano. Kryeministri shqiptar duket se e ka pritur prej kohësh këtë moment, i cili shënon hapjen e procesit të integrimit evropian. Një makinë e përdorur kohë të gjatë nga ish udhëheqësi komunist Enver Hoxha e ka përcjell kryekomisionerin Europian Prodi drejt Tiranës. Një takim të veçantë, Romano Prodi ka patur edhe me kryeministrin Fatos Nano. Presidenti i Komisionit Europian Romano Prodi është pritur në kuvendin e Shqipërisë si një nga miqtë e mëdhenj të shqiptarëve, disa minuta pas zyrtarizimit të hapjes së negociatave Tiranë-Bruksel. Në praninë të gjithë deputetëve shqiptar, presidenti të Republikës dhe përfaqësuesit të trupit diplomatik të akredituar në Tiranë, shefi i ekzekutivit të Evropës së Bashkuar ka mbajtur një fjalim, në thelb të cilit qëndronte kërkesa për vendosmëri në plotësimin e kalendarit të reformave të përcaktuara. Në mënyrë të veçantë, zoti Prodi ka theksuar bashkëpunimin në fushën e drejtësisë dhe të punëve të brendshme, çështje këto që lidhen sipas tij me gjyqësorin dhe policinë, kontrollin e kufive dhe emigracionit. Ju duhet të jeni plotësisht të vetëdijshëm, tha zoti Prodi, se afatet dhe metodat që zbatohen gjatë procesit të integrimit janë në duart tuaja. Përgjegjësia është në duart tuaja dhe kjo është fjala kyçe. Në këtë rrugë, tha Prodi, kanë shkelur të gjitha vendet e tjera, të cilat do të bëhen së shpejti anëtare me të drejta të plota. Por çfarë do të thotë personalisht për presidentin e Komisionit Europian, hyrja e Shqipërisë në Europën e Bashkuar? Kur Shqipëria të bëhet anëtare e Bashkimit Europian me të drejta të plota, për mua do të jetë një çast emocioni i thellë dhe gëzimi i madh. Di intensa emozione e di grande gioia. Grazie. Në të vërtetë Shqipëria pati një shpresë që do t'i mbyllte negociatat për marrëveshjen e stabilizimit asociimit brenda mandatit italian të asaj kohe, pra brenda vitit 2003 ajo nuk arriti ta kryen të këtë dhe negociatat për marrëveshjen, pra për firmosjen e marrëveshjes stabilizim asociimit ose negociatat për marrëveshjen stabilizim asociimit zgjatën tej asaj që mendoi. Në të vërtetë Shqipëria e firmosi marrëveshjen e stabilizim, mbylljen e negociatave për marrëveshjen e stabilizim asociimit në qershor të vitit 2006 në Luksemburg, një ceremoni madhështore ku merrnin pjesë Kryeministri i Shqipërisë, disa kryeministrave, si dhe një pjesë e ish kryeministrave që kishin dhënë kontributin e tyre për marrëveshjen e stabilizimit asociimit dhe rrugën integruese të Shqipërisë. Avioni charter që dërgoi delegacionin shqiptar në Luksemburg, për arsye se në atë kohë Luksemburgu kishte kryesinë e Bashkimit Europian, mbante pra brenda tij disa prej politikanëve më të njohur shqiptar. Le ta ndjekim këtë kronikë që i takon qershorit të vitit 2006. Cheers. Thank you. Congratulations. Pas përpjekjeve disa vjeçare, tashmë mund thuhet se Shqipëria është më pranë Europës. Zyrtarizimi është bërë më 12 qershor në Luksemburg, gjatë ceremonisë së rastit ku Kryeministri shqiptar Sali Berisha ka nënshkruar me BE-n marrëveshjen e stabilizim asociimit me komisionerin për zgjerim Olli Rehn, ministren e jashtme të Austrisë, vend që mban presidencën e radhës së Bashkimit Europian, në prani të shefit të diplomacisë europiane Javier Solana, ndërsa dokumenti është nënshkruar edhe nga 25 ministrat e jashtëm të vendeve anëtare të BE-s. Në fjalën e tij, kryeministri shqiptar ka vlerësuar se integrimi në BE është për shqiptarët projekti më madhor i shekullit të 21, si një nga popujt më të lashtë e Europë. Një ndër etërit e rilindjes son kombëtare është shprehur Berisha, shkruante se për shqiptarët dielli lind nga perëndimi. Ata janë krenarë dhe mirënjohës për diellin që shohin këtë mëngjes. This morning, Albanians are proud and thankful for the sun that shines upon them. Kryeministri shqiptar ka premtuar se Shqipëria do të bëjë çdo përpjekje dhe do të ndërmarrë çdo reformë për të përmbushur kriteret e standardet e BE-s. Albania will make every effort and undertake every reform to enforce all norms, reach all standards and implement all requirements set forth in the Stabilization Associate Agreement. Congratulations. Thank you very much. Thank you. Thank you. Në hyrje të ceremonisë, kryetaria e Këshillit të Ministrave të Jashtëm të BE-s Ursula Plasnik ka vlerësuar se përveç përfitimeve që kjo marrëveshje do të sjellë, për Shqipërinë nis edhe sfida e vërtetë që është implementimi i saj. Albania should also lose no time to vigorously push ahead with the reform process in line with the priorities. Mbështetje për Shqipërinë në rrugën e nisur drejt antarësimit ka përcjell komisioneri për zgjerim Olli Rehn, i cili ka vlerësuar në mesazhin e tij për parimin e bërë nga Shqipëria në rrugën e reformave, sidomos rezultatet konkrete në luftën kundër krimit organizuar. We welcome Albania's continued progress in the reforms, including fighting
corruption and organized crime. Pas nënshkrimit historik, Kryeministri Berisha i ka ndarë emocionet e para me të gjithë shqiptarët nëpërmjet mediave. Është kontrata më serioze që ne kemi nënshkruar në historinë tonë me kombet e qytetëruara të këtij kontinenti. Është në detyrimin tonë të i përmbahemi pik për pik kësaj kontrate, ta shndrojmë të kontratë në një hartë të vërtet rrugë, në një projekt për të ardhmen tonë. Unë duhet i siguroj qytetarë shqiptarë se si Kryeministri dhe qeveria mbetemi të hapur për një bashkëpunim të plot me të gjitha forcat politike, me të gjitha grupet e interesit, me të gjitha dhe me mbar qytetarët që nëpërmjet reformave të thella të gjithanshme të zbatojmë me dinjitet marrëveshjen e stabilizim asociimit. Në këtë moment historik, politika shqiptare është faqur e bashkuar në synimin e përbashkët se arritja e standardeve për të bërë pjesë e Europës së shumë kërkuar do të realizohet duke punuar bashkarisht përtej ndasive dhe ngjyrave politike. Pothuajse po aq kohë, diçka më pak sa kishin zgjatur negociatat për MSA-n, u detyruar Shqipëria të priste vullnetin e parlamenteve antarët të Bashkimit Europian për të ratifikuar MSA-n, që Kryeministri Berisha i kishte firmosur në qershor të vitit 2006 në Luksemburg. Për një kohë pothuajse 3 vjeçare, pra thuajse 2 vjet e gjysmë, të gjitha vendet e Bashkimit Europian, 27 vendet e Bashkimit Europian ratifikuan parlamentet e tyre në disa raste në 2 dhoma, pra në atë të ulët dhe në Senatin e vendeve tyre, marrëveshjen e stabilizimit asociimit të Shqipërisë me vendet përkatëse. Në shkurt të këtij viti, pra të vitit 2009, Greqia u bë vendi i fundit që ratifikoi MSA-n e Shqipërisë dhe në 1 prill të këtij viti, marrëveshja e stabilizimit asociimit hyri në fuqi. Ndërkohë, Shqipëria kishte filluar rrugën e saj për aplikimin për statusin e vendit kandidat. Le të ndjekim 2 konferenca të shpejta shtypit, të datës 31 mars dhe 1 prill, të ministres integrimit Majlinda Bregu dhe të kryeministrit të Shqipërisë Sali Berisha, për përmbylljen, pra hyrjen në fuqi të MSA-s midis Bashkimit Europian dhe Shqipërisë, pra të 31 mars dhe 1 prillit të këtij viti. Nesër në datën 1 prill do të hyjë në fuqi pikërisht marrëdhënia e re kontraktuale midis Shqipërisë dhe Bashkimit Europian, apo marrëveshja e stabilizim asociimit, e cila parashtron ndaj Shqipërisë një sër detyrimesh të tjera për të realizuar dhe për të shtruar atë rrugë të vështirë, e cila është rruga e integrimit të vendit në Bashkimin Europian. Për sa i përket pjesës së përfitimeve, 2 më të rëndësishmet sepse prekin, le të themi, target grupet më të mëdhaja të popullsisë shqiptare. Lëvizja e lirë e punonjësve dhe lëvizja e lirë e mallrave. Aplikimi për antarësim është vetëm një datë në këtë proces të gjatë të antarësimit të Shqipërisë në Bashkimin Europian. Sigurisht që është një moment i rëndësishëm sepse për ne nuk ka një ngjizje artificiale të procesit në këtë moment. Kemi realizuar detyrimet në mënyrë të kënaqshme. Marrëdhëniet midis Shqipërisë dhe Bashkimit Europian hynë në një erë të re. Institucionet e këtij vendi, që me reforma të ndërmarra të bindin dhe të meritojnë votbesimin e 27 vendeve anëtare, tani me hyrjen e kësaj marrëveshje në fuqi, do të dëshmojnë seriozitetin më të madh në implementimin e përpikt të gjitha klauzolave të saj. Por çdo të thotë për Shqipërinë hyrja në fuqi e marrëveshjes stabilizim asociimit? Çfarë përfitojnë qytetarët shqiptar? Çfarë është kjo marrëveshje në rrugën integruese të Shqipërisë, dhe cilat janë benefitet që fillojnë të lindin prej kësaj marrëveshje? Padyshim duke lënë minjan liberalizimin e vizave që mbetet një prej problemeve më të rëndësishme, ka dhe shumë arsye tjera që shqiptarët të jenë pra të informuar për çdo të thotë marrëveshja stabilizim asociimit. Çfarë përfitojnë ata personalisht nga hyrja në fuqi e kësaj marrëveshje? Le të ndjekim një intervistë që ka dhënë pra disa ditë më parë ministri i integrimit zoja Majlinda Bregu lidhur me benefitet që përfitojnë, pra që Shqipëria dhe qytetarët shqiptarë përfitojnë nga hyrja në fuqi e MSA-s. Le ta ndjekim. Marrëveshja e stabilizim asociimit vendos në një stad tjetër më të lartë, në një stad partneriteti i cili nuk ka qenë më parë prezent për të qenë të sinqertë Shqipërinë dhe Bashkimin Europian. Sigurisht që deri në momentin që marrëveshja e stabilizim asociimit hyri në fuqi, pra nga nënshkrimi i saj deri në momentin që hyri në fuqi, pjesa më e madhe e detyrimeve janë plotësuar dhe monitoruar nga marrëveshja e përkohshme. Sigurisht që për qytetarët e thjeshtë ose për njerëzit të cilët
pak ndoshta prekin nga teknikalitetet apo nga nenet e marrëveshjes stabilizim asocimit, do të thotë një standard më i lartë, do të thotë sigurisht një monitorim më i kujdesshëm dhe një garanci më shumë për mënyrën se si implementohen reformat. Do të thotë dhe uroj që të shpresoj që të jetë dhe një debat disi më i qetë politikisht, sepse shpeshherë ligje, legjislacion i cili është në përputhje me legjislacionin e Bashkimit Europian, është kriter për të plotësuar dhe detyrim që rrjedh nga marrëveshja e stabilizim asocimit apo nga dokumente të tjera. Bëhen thjesht pre e një propagande politike për të sulmuar palën qeverisjen e cila i propozon këto ligje. Besoj që do të ketë, nëse nuk ka patur deri tani ose ka qenë mangët, edhe një lloj sensi tjetër vetë ndërgjegjësimi për të mos patur mundësi dhe për të mos manipuluar, pikërisht me ato gjëra që janë të rëndësishme dhe që përcaktohen si detyrimet të marrëveshjes së stabilizim asocimit. Le të ndjekim një blok publicitar dhe rikthehemi pas pak për të vjuar në këtë emision i cili po sjell në vëmendjen tuaj një rrugë, po quhej rrugën historike të Shqipërisë drejt integrimit europian dhe çfarë është në të vërtetë Bashkimi Europian, cilat janë strukturat e tij, si funksionon ai. Le të ndjekim materialin, le të ndjekim spotet publicitare dhe rikthehemi sërish. Sikur se e thash pak më parë, problemi më i prekshëm dhe më i rëndësishëm për shqiptarët në rrugën integruese ose të paktën në këtë fazë ku ndodhemi mbetet liberalizimi i vizave. Thënë ndryshe, sepse është një fjalë disi e komplikuar, heqja e vizave, pra regjimit vizave për shtetasit shqiptar me vendet e Bashkimit Europian, pra me vendet e zonës së Schengenit. Një proces shumë i diskutuar, një proces i cili është bërë kali betejës politike midis palëve dhe për zgjedhjet e 28 qershorit të viti, por një proces që gjithsesi duket se është në përmbylljen e tij, pavarësisht nëse përmbyllja do të jetë brenda këtij viti apo fillimit të vitit të ardhshëm. Ka pasur shumë deklarata, ka pasur shumë qëndrime të ndryshme. Le të ndjekim njërin prej tyre dhënë rreth 10 ditë më parë në një pjesë përzgjedhur të një interviste të ministrit jashtëm italian Franco Frattini për emisionin Opinion, në cilën ai flet ekskluzivisht për regjimin e vizave të Shqipërisë me vendet e zonës Schengen dhe kur do të jetë mundësia më e mirë për heqjen e këtyre vizave që e përcakton brenda fundit këtij viti, pra brenda fundit vitit 2009. Le ta ndjekim. Mendoj se brenda dhjetorit të këtij viti do të mbarojë dhe do të ndryshojë mekanizmi për të lejuar shqiptarët të lëvizin pa vizë. Ka disa procedura, disa janë detyra teknike. Qeveria shqiptare po pajis qytetarët me pasaporta biometrike. Është një çështje e rëndësishme e kontrollit kufive, të emigracionit të palishëm. Më pas duhet marrë një vendim në bazë të raportit të Komisionit Evropian. Unë kam bërë një kërkesë Komisionit Evropian e cila është mbështetur nga vendet e tjera të BE-s që të kemi brenda muajit maj raportin e Komisionit Evropian për secilin nga vendet. Megjithëse unë e di që Shqipëria ka hedhur hapa shumë të rëndësishëm, presi raportit jetë pozitiv. Nëse raporti është pozitiv, nga maj në dhjetor kemi kohë për të përfunduar dosjen. Se il rapporto è positivo, da maggio a dicembre abbiamo tutto il tempo per concludere il dossier. Për të kuptuar dhe njerëse si funksionon Bashkimi Europian, çfarë është Bashkimi Europian, cilat janë strukturat e tij, pra një materialet fillestare kemi folur për mënyrën, historinë se si është krijuar Bashkimi Europian, shkaqet që quan atë traktatet e para të firmosura. Le të ndjekim një sër materialesh që tregojnë për mënyrën se si funksionon nga ana ekonomike si dhe të politikës jashtë Bashkimit Europian. Nisemi me material të parë i cili bën fjalë për përdorimin e euros, monedhës përbashkët të vendeve anëtare të Bashkimit Europian. Le ta ndjekim. Euro është monedha e përbashkët në 15 antarët e Bashkimit Europian, të cilët së bashku përbëjnë zonën euro. Prezantimi i euros në 1999 ishte një hap i madh i integrimit europian. Ky ka qenë një nga sukseset më të mëdha të tij. Rreth 317 milion qytetarë europian përdorin tashmë këtë monedhë dhe gëzojnë benefitet e saj, të cilat do rriten me rritjen e numrit të shteteve të tjera europian që do adoptojnë këtë monedhë. Kur monedha u hodh në treg më 1 janar 1999, u bë zyrtarisht monedha e 11 vendeve anëtare duke zëvendësuar monedhën e vjetër kombëtare si për shembull markën gjermane apo frankën franceze. Në fillim ajo u përdor si kartë monedhë virtuale për pagesat që nuk bëheshin në kesh, si dhe për llogari, ndërsa monedhat e vjetra vazhduan të përdoreshin për pagesat në kesh dhe u konsideruan si zëvendësuese të euros, derisa ajo u shfaq fizikisht në formë kartë monedhash dhe monedhash në 1 janar 2002. Euro nuk është kartë monedhë të gjitha vendeve të Bashkimit Europian. 2 vende si Danimarka dhe Anglia ranë dakord për një përjashtim nga traktati duke e mënjanuar veten nga pjesëmarrja, ndërsa pjesa më e madhe e antarëve të rinj të Bashkimit Europian plus Suedin duhet të përmbushin kushtet për adoptimin e euros si kartë monedhë të tyre.
Të gjitha shtetet anëtare të Bashkimit Europian janë pjesë e Unionit Ekonomik Monetar, I cili mund të përshkruhet si një fazë avancuar e integrimit ekonomik bazuar në një treg të vetëm. Unioni përfaqëson një bashkëpunim të ngushtë mbi politikat ekonomike dhe fiskale të atyre vendeve të cilat përmbushin kushtet siç janë një politikë monetare e përbashkët dhe një monedhë të përbashkët euro. Procesi I integrimit ekonomik e monetar të Bashkimit Europian ka ecur në paralel me historinë e vetë Bashkimit Europian. Në kohën e themelimit të Europës Bashkuar në 1957, shtetet anëtare përfaqësuan në krijimin e një tregu të përbashkët. Me kalimin e kohës u bë e qartë se një bashkëpunim I ngushtë ekonomiko-monetar ishte shumë I rëndësishëm në zhvillimin e mëtejshëm të tregut të brendshëm. Realizimi I qëllimit në krijimin e një monedhe të vetme u realizua vetëm në vitin 1992 në Traktatin e Maastrichtit. Traktat I cili vendosi rregullat bazë për krijimin e tij. Sipas këtij dokumenti, objektivat e Unionit Ekonomik Monetar janë në përcaktimin dhe ndarjen e përgjegjësive, si dhe kushtet që duhet të plotësohen nga shtetet anëtare për të adoptuar euron. Këto kushte njihen si kriteri Maastrichtit dhe përfshin inflacion të ulët dhe të stabilizuar, stabilizim të kursit të shkëmbimit si dhe financa publike të sigurta. Në kohën kur euro u vu në përdorim, politikat monetare u bën pjesë e përgjegjësive të Bankës së Pavarur Europiane Qendrore, e cila u krijua posaçërisht për këtë qëllim, si dhe të bankave qendrore kombëtare të shteteve anëtare, të cilat kishin adoptuar euron si monedhë të tyre. Politikat fiskale, taksat dhe shpenzimet ngelen në përgjegjësi të qeverive të secilit shtet, edhe pse shtetet morën përsipër të vepronin sipas rregullave të përbashkëta mbi financat publike, të njohura si Pakti I rritjes dhe stabilitetit. Shtetet gjithashtu fituan përgjegjësi të plota për sa I përket strukturave të tyre politike, punësimi, pensionet dhe kapitalet, por ranë dakord t'i koordinonin këto politika në mënyrë që të realizohet arritja e qëllimeve të përbashkëta, stabiliteti, zhvillimi dhe punësimi. Euro është monedhë që përdoret në 317 milion njerëz në 13 shtete europiane. Fakti që euro për një kohë të shkurtër është monedha e dytë më e rëndësishme pas dollarit dhe në disa raste për shembull vlera e saj në qarkullim në kesh e ka kaluar dollarin, nuk është as pak surprizë. Euro thjeshtëson udhëtimin pasi përdorimi I një monedhe të vetme në shtete të ndryshme jep një sens shumë pozitiv ekonomik dhe politik. Një monedhe vetme I jep më shumë efikasitet një tregu të përbashkët. Përdorimi I një monedhe të vetme rrit transparencën e çmimeve, eliminon kostot në shërbimet e monedhave, vajis rrotat e ekonomisë europiane, thjeshtëson tregtinë ndërkombëtare dhe fuqizon pozicionin e Bashkimit Europian në botë. Masa dhe fuqia e euros mbrojnë gjithashtu tregun ku ajo përdoret nga kriza e brendshme ekonomike, siç është rritja e papritur e çmimit të naftës apo turbulencat në tregjet valutore. E fundit, por jo përfundimtarja, euro I shërben qytetarëve të Bashkimit Europian si një simbol I identifikimit të tyre europian, prej të cilit ata duhet të jenë krenar sa herë që zgjerohet zona e përdorimit të saj, gjë që rrit përfitimet për ta dhe brezat që do të vinë. Po cili është një prej fenomeneve më të prekshme të Bashkimit Europian, cili është një prej atyre fenomeneve që shqetëson këtë strukturë dhe padyshim vazhdimisht e detyron të nxjerrë rregulla dhe ligje të re. Le të ndjekemi material për komportimin që Bashkimi Europian dhe strukturat I kanë ndaj problemeve të emigracionit në Europë. Le ta ndjekim. Është një material I përgatitur pra nga strukturat e Bashkimit Europian që bën fjalë për mënyrën se si përqaset emigracioni në BE. Europa përballet sot me një fluks të madh emigracioni legal dhe ilegal. Rrallë të gjata të tyre I gjen shpesh pranë qendrave të asistencës apo qendrave shëndetësore siç njihen më së shumti. Një shembull I tillë është edhe kryeqyteti I Italisë, Roma. Në këtë qendër spitalore, emigrantë nga vende të ndryshme gjejnë kujdesin për problemet e shumta shëndetësore. Por kjo qendër është kthyer mbi të gjitha në një pikë takimi për emigrantët e rinj. Pasi këtu gjejnë më shumë informacion dhe ku gjejnë gjithnjë dikë që dëgjon problemet e tyre. Profesori Aldo Marone ka krijuar këtë qendër 25 vjet më parë së bashku me një ekip psikologësh dhe asistentësh social.
Në fakt, ky institut ishte ideuar për të gjithë ata që kishin probleme shëndetësore. Tashmë kjo qendër është kthyer në vendin ku kushdo që vinte këtu zbulonte në fakt se mund të gjente një informacion më shumë, një ndihmë për të gjetur një punë. Vinte këtu dhe zbulonte mundësitë që kishte për të regjistruar fëmijët në shkollë, për të kërkuar një borxh në bank apo për të integruar në grupe të tjera njerëzish për të krijuar një komunitet. Kjo është puna jashtëzakonshme që bëjnë mediatorët kulturor me qëllim jo vetëm integrimin e këtyre emigrantëve në kulturën e vendit pritës, por edhe shkëmbimin e kulturave të vendeve nga vinin këta emigrantë. Mediatorët kulturor vijnë pikërisht nga vendet që krijojnë komunitetet më të mëdha të emigracionit në Europë, nga Rumania, Shqipëria, vendet e Amerikës së Jugut. Ata vetë kujdesen që të gjejnë për emigrantët e rinj një shtëpi me qira, një qendër shëndetësore për ata që kanë fëmijët me probleme. Një asistent t'ju jepet edhe atyre emigrantëve të cilët duke qenë pa dokument në mënyrë ilegale, nuk e din që mund të përfitojnë tesërën shëndetësore, e cila i ofrohet edhe atyre që janë ilegalisht, por që gjithsesi mund të mbulohen për shpenzimet shëndetësore. Fenomeni i emigracionit në Itali është i ri, por vitet e fundit është shtuar shumë përqindja e emigrantëve dhe në raport me vendet si Franca, Gjermania apo Britania. Në fillimet e vitit 2006 u hapën 160.000 kuota, por janë prezantuar 350.000 kërkesa më shumë, të gjithë persona që kishin një punë. Franco Pitauro, përgjegjësi i emigracionit për Caritasin, vjen shpesh në lagjen Piazza Vittoria, zemra e emigrantëve në Rom. Në Itali, në ndryshim nga vendet e tjera të Europës, vinë nga shumë vende të ndryshme. Ka një numër në rritje nga Maroku, Shqipëria, India, Kina, Filipine e tjerë. Si vinë? Një numër i madh vjen në bazë të procedurave të bashkimit familjar, ndërsa një pjesë tjetër vjen me një kontratë pune, sepse merkatoja italiane ka nevojë për punëtorë. Un numero ultimamente ancora più grosso viene per motivi di lavoro, perché il mercato di lavoro italiano ha bisogno di nuovi lavoratori. Në Europën 27 jetojnë 4% të huaj, 18 milion persona të regjistruar, por dhe shumë të tjerë që jetojnë në mënyrë klandestine, të cilët i shpëtojnë regjistrimin. Debati që përfshin institucionet europiane sot dhe eurodeputetët e Parlamentit Europian ka të bëjë me legalizimin e kanaleve të reja të emigracionit legal. Ka shumë hapësirë për t'i pritur emigrantët. Ajo që Europa duhet të bëjë është harmonizimi i sistemit apo krijimi i hapësirave të reja ligjore, duke nisur nga lëshimi i lejeve të qëndrimit për të kërkuar punë. Është një mënyrë konkrete për të nisur procedurat legale të emigracionit, por edhe një mënyrë konkrete për të luftuar emigracionin ilegal. Nëse ky sistem do të aplikojë, kjo do të garantonte rritje të sigurisë në vendet pritëse, përsa kohë që një emigrant që vjen në këtë mënyrë, pra ligjërisht, do të regjistrohet duke deklaruar emrin e tij të vërtet, vendin nga vjen dhe sigurisht do të kontribuojë në një treg pune legal. Emigracioni përbën një temë të nxehtë në nivel europian. Nga 2001 debati ishte përqendruar më së shumti në kontrollin e kufive në qendrat e pritjes dhe zbarkimit ilegal. Por Parlamenti Europian po përgatitet të paraqesë iniciativa të reja të përbashkëta me që në princip duhet miratuar në unanimitet nga vendet anëtare. Propozimet të reja kanë të bëjnë me disa kategori të emigrantëve në mënyrë të veçantë mbi kategorinë e punëtorëve të kualifikuar. Të gjithë e dinë që ndryshimet demografike kanë treguar se kemi nevojë për emigracionin dhe mbi të gjitha atë profesional, të kualifikuar. Duhet të konsideruar se tregu i punës në Evropë është i ndryshëm, ndaj jam në favor të një forme emigrimi rajonale. Në rajonin tim, në Bavari, kemi mjaft emigracion në krahasim me disa rajone të vetë Europës. Nuk kemi nevojë për të tjerë, nuk kemi nevojë për emigrant. Por shtete apo rajone të tjera të 27-shes kanë nevojë. Ndërkohë të huajt apo emigrantët në Europë, edhe nëse kanë punë, vazhdojnë të jenë viktima të diskriminimit të formave të ndryshme. Dhe integrimi i tyre është i avashtë dhe i vështirë. Në Rom, në Ministrinë e Shanseve të Barabarta është hapur një zyrë për antidiskriminimin racial. Gjagj është një mediator pakistanez që dëgjon dhe përballet me problemet e bashkëdhetarëve të tij. Zyra jonë është hapur prej 2 vitesh e gjysmë. Kemi parë mbi 600 raste serioze të diskriminimit racial. Erano 600 casi, quelli più seri, che erano proprio legati alla discriminazione razziale. Diego është një djalë kolumbian i cili ka qenë kuzhinier prej vitesh, por leja i është refuzuar së fundmi, nga që nuk ishte arritur të kishte një kontratë të re pune. Por për të jetuar dhe punuar në Itali një i huaj, duhet të ketë një kontratë pa afat.
Vitin e kaluar më refuzuan leje qëndrimin. Al rinnovo del permesso di soggiorno ho portato la promessa di lavoro. Pasi u drejtua avokatit Luciano Barleta, i cili ka vite që merret me problemet e emigracionit, arriti të sigurojë qëndrimin me kontratë të re të punës. Una volta che lo straniero ha perso le prerogative. Kur i huaj u mbet mundësinë e mbrojtjes nga ligji, kërkohet nga autoritetet zyrtare të largohet nga territori i vendit pritës, por shpesh emigrantët refuzojnë të largohen. Arsyet janë të shumta. Ka raste kur mungojnë paratë për të larguar apo thjesht nuk duan të largohen. Kjo bën që të rritet numri i emigrantëve klandestin. Kjo është kontradita europiane. Automaticamente si alimenta un altro clandestino. Në jug të Evropës kemi nevojë për emigrantë të cilët janë të gatshëm të shërbejnë dhe punojnë në sektor që europianët nuk duan të punojnë. Veriu i Evropës është në kërkim të emigrantëve të një kualifikimi të lartë. Vetëm për këta punëtor të fundit duhet të jepet një kartë blu që të mund të lëvizin dhe të kërkojnë punë nga një vend europian në një tjetër. Në realitet, flitet pak për emigracionin sepse situata aktuale është komode për disa në Europë. Është komode që ka emigracion të parregullt apo klandestin, pasi kjo favorizon uljen e kostos së punës. Pyetja që shtrohet është: ta harmonizojmë sistemin apo t'ja lëmë debatin shteteve? Debati është i hapur dhe nuk do të zgjidhet për pak kohë, por nevoja për të pasur zhvillim ekonomik dhe ndikimet nga faktorët e jashtëm detyrojnë përgjetjen e përgjigjeve të cilat Europa tani apo më vonë do të duhet të japë. Le të ndjekim dhe njërë spotet publicitare, spotet e dyta dhe të kthehemi në pjesën e fundit të emisioni për të folur, ose për të sqaruar se cila do të jenë rruga e mëtejshme e Shqipërisë drejt integrimit Europian. Spotet publicitare dhe rikthehemi sërish në studio. Cila është rruga e mëtejshme që Shqipëria duhet ndjek që nga ky moment e më pas? Kur është e mundur që Shqipëria të jetë antar me drejtat plota e Bashkimit Europian dhe cilat janë kushtet që ajo duhet plotësoj për ta pasur këtë status? Pra cila do të jetë rruga e mëtejshme e Shqipërisë? Kur do të marrim përgjigje për aplikimin? Si do të vlerësohet aplikimi i Shqipërisë? Kur do ta kemi dhe ç'ndodh mbas marrjes statusit vendit kandidat? Le të ndjekim një intervistë që gazetarja Desada Mete ka marrë me ministren e integrimit zonjën Majlinda Bregu disa ditë më parë, lidhur me rrugën ose si thua etapat e mëtejshme të rrugës që Shqipëria do të ndjek drejt Bashkimit Europian. Le ta ndjekim dhe rikthehemi sërish. Ajo që ka rëndësi për ne është sigurisht në këtë moment të japim një rekord përfundimisht maksimalisht pozitiv për i cili do të shërbej për të ngritur shumë pikë në kriterin politik për zgjedhjet parlamentare, të cilat kanë qenë konsideruar problematike në Shqipëri, sidomos zgjedhjet parlamentare. Po i referohem atij që është modeli më i kontrollueshëm edhe për sa i përket realizimit të standardeve. Pra, përfundimisht vendosja e një standardi i cili plotson një pjesë të madhe të kriterit politik. Por ne nuk ka rëndësi dhe procesi i aplikimit, i dorëzimit të aplikimit në veçanti nuk është aq i rëndësishëm sa që është procesi i hapjes së negociatave për antarësim, gjatë të cilin do të shqyrtohen çdo gjë, çdo reformë dhe do të shihen me kujdes nga të gjithë përfaqësuesit shqiptar dhe ata evropian detyrimet se si janë plotësuar. Për ne ky është një moment shumë i rëndësishëm politik. Është një moment politik sepse vim dhe dorëzojmë aplikimin për antarësim në një kohë kur Shqipëria është një vend antar i NATO-s, por Shqipëria në ecurinë e marrëdhënieve të saj me Bashkimin Europian ka qenë një vend krejtësisht konsekuent, ka patur marrëdhëniet me Bashkimin Europian më të qëndrueshme gjatë gjithë historisë, kemi qenë një vend i cili është munduar që të tregohet serioz, por ka patur periudha të vështira, të errta për shkak të problematikave të Shqipërisë, ndërkohë që ka patur një trend pozitiv nga ana tjetër nga Bashkimi Europian. Për ne është një moment i rëndësishëm politik sepse vim në këtë moment mbas ratifikimit marrëveshjes stabilizim asociimit në një votë unanime. Një votë e cila është përkthyer në të gjitha parlamentet, nuk ka patur në asnjë parlament le të themi asnjë votim i cili të cënonte integritetin e votimit unanim të marrëveshjes stabilizim asociimit. Çka do të bëjmë është forcim, integritet dhe vullnet për të realizuar brenda kohës dhe për të realizuar në cilësinë e duhur, pra jo vetëm me shpejtësi, por dhe në cilësi të gjitha detyrimet që kemi përpara. Ishte ky pra që ndoqet një lloj materiali ose një lloj guide drejt rrugës së Shqipërisë drejt integrimit europian në linjat përgjithshme, si dhe i mënyrës se si është shkryuar ky Bashkim Europian dhe strukturat që e vënë funksionim ose që e bëjnë të funksionojë
ata. Në të vërtetë, do doja ta mbyllë këtë emision dhe njëherë me kronikën e paradites sotme, kur Kryeministri i Shqipërisë ka paraqitur kërkesën ose aplikimin e Shqipërisë për statusin e vendit kandidat në Prag, për arsye se Çekia është vendi drejtues, pra vendi udhëheqës i Bashkimit Europian në këtë 6 mujor, me këtë kronikë, e cila është përmbyllje e një rruge pothuajse 17 vjeçare të Shqipërisë që nis prej majit të vitit 1992, kur presidenti atëhershëm i Shqipërisë Sali Berisha i paraqiti kryetarit të Komisionit Europian Jacques Delors kërkesën e Shqipërisë për të antarësuar në Bashkimin Europian, pra duke pasur një gujë gjatë, le ta mbyllim edhe një herë me kronikën me të cilën e nisëm. Pra me kronikën e paradites sotme kur Shqipëria aplikoi për statusin e vendit kandidat në Prag. Ndërkohë, me këtë kronikë ju uroj natën e mirë dhe mirupafshim nesër mbrëmje. Qeveria shqiptare dorëzon zyrtarisht aplikimin për të fituar statusin e vendit kandidat në Bashkimin Europian. Në një ceremoni të posaçme në kryeqytetin çek Prag, vendin që mban presidencën e radhës së Unionit, kryetari i qeverisë shqiptare Sali Berisha lexoi e më pas dorëzoi homologut të tij Mirek Topolanek kërkesën për aplikim. On behalf of the Republic of Albania, Në emër të Republikës së Shqipërisë, në vijim të rezolutës së Kuvendit të Shqipërisë për integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Europian, të datës 29 janar 2009, mbështetur në aspiratën dhe vullnetin mbizotrues të popullit shqiptar për të bërë pjesë e Bashkimit Europian, kemi nderin që në përputhje me nenin 49 të Traktatit të Bashkimit Europian, paraqesim aplikimin e Republikës së Shqipërisë për antarësim në Bashkimin Europian. Përfitojmë nga rasti për të ripërsëritur shkëlqësisë suaj sigurimet e konsideratës sonë më të lartë. Për kryeministrin çek, njëkohësisht presidenti i Këshillit të Evropës, ky moment vjen mbi të gjitha për shkak të reformave të qeverisë, që Topolanek i cilësoi të jashtëzakonshme. Já jsem velmi rád, že právě dnes a právě v Praze Albánie předá oficiálně svým premiérem do rukou předsedy Evropské rady přihlášku ke vstupu do Evropské unie. A to nejenom proto, že české předsednictví mělo speciálně proces na západním Balkáně jako jednu ze svou priorit. Celý proces rozšiřování je dán jasnými kritérii, jasnými podmínkami a každá země, která je splní, má mít právo účastnit se tohoto projektu. Albánie prošla obrovskými pozitivními změnami. Já jsem velmi rád, že to bylo především pod vedení Sali Beriši, premiéra Albánie. My předáme přihlášku do rukou Javiera Solany a bude probíhat proces fakticky schválení nebo zahájení procesu AVI, to znamená, který bude zřejmě, a to já teď nechci slibovat, schválen během švédského předsednictví. Česká republika bude nepochybně po celou dobu tohoto procesu, a to i po ukončení českého předsednictví, stát Albánii bok po bok. Kryeministri Berisha e cilësoi momentin historik për mbushjes së aspiratës për integrim të vendit. Për kryetarin e qeverisë shqiptare, ky është pikërisht momenti i rikthimit të Shqipërisë në familjen europiane. This act marks in its historical significance the return of my nation to the family of European nations. Distinguished European statesmen declared not long ago that we have to teach Europeans to love Europe. But I have the pleasure to affirm to you today, Mr. Prime Minister and Mr. Lee, that 96% of Albanians want the full integration. Their syndrome is a passionate love for Europe. Albania has proven today that it's a functioning democracy. The Copenhagen criteria are relentlessly consolidated. Albania has a consolidated market economy that enjoys macroeconomic stability and which continued to grow last year at an annual rate of 8%. Finally, I'd like to assure you, Mr. Prime Minister, to assure Mr. Michael Lee and all member states that Albania take this moment as a great obligation, a great motivation for my government, for my nation, to work in this historic project. Michael Lee, drejtor për zgjerimin në Komisionin Europian, i pranishtëm në ceremoninë zyrtare që shënon aplikimin e Shqipërisë për statusin e vendit kandidat, tha gjithashtu se reformat bën të mundur hedhjen e këtij hapi. Për Lee, prova e parë për Shqipërinë pas këtij momenti janë zgjedhjet parlamentare. Kjo si garanci për statusin. The Commission welcomes the application for EU membership presented by the Prime Minister of Albania today to the President of the European Council, Prime Minister Topolanek.
Today, Albania has reached a historical milestone, marking the country's important commitment to European values. It is for the Council to decide on the way ahead. The Commission stands ready to prepare an opinion about Albania's application, should the Council invite us to do so. Albania has continued to make progress on key political reforms. It is now up to Albania to demonstrate its capacity to move to the next stage of European integration. This means strengthening the rule of law, the holding of the parliamentary elections in June in a free and fair manner remains a key condition. Kryetari i Qeverisë Shqiptare, në përgjigje të interesit të gazetarëve, tha se qeveria do të përmbush të gjitha detyrimet e Bashkimit Europian. Liberalizimi i vizave është projekti më i shpejtë për të përmbushur nga qeveria Berisha. Dorëzimi i kërkesës së qeverisë shqiptare për të aplikuar për statusin e vendit kandidat pason ratifikimin nga të gjitha vendet e Unionit të marrëveshjes së stabilizim asociimit, një proces që qeveria shqiptare ka konsideruar në sinkron të plot me vendet anëtare dhe falë ftesës së mbritur nga Republika Çeke, vendi presidencës së radhës së Unionit.